falenderojmë vetëm për këtë ndihmë dhe falje, kërkojmë selavatet, selamet, ja dërgojmë njeriu më meritor që Zoti përzgjodh si pejgamberin e mbram, që të jetë një mësues, një drejtues i shoqërisë drejt sukseseve të kësaj bote dhe kuptohet për kësaj vetit. Dhe anë tjetër falenderojmë Hafizin e nderuar dhe gjithë juve që me prezencën tuaj para së ditës më mundësuat që unë t'ju paraqitem sonte të respektuar. Unë do t'a filloj me një ajet koranor i cili flet për një histori të një personaliteti i cili kaloi gjurmë të mëdhaja në historinë e njerëzimit, me mbretërinë e tij, e cila mbretëri edhe sot folet, është shkruajtur nga dora e shkrimtarëve dhe njerëzve të historisë. Për kohëve të fundit, kemi edhe paraqitje në historisë e tij edhe në përmjet incizimeve të filmave, është pikërisht ne si që njohim Sulejmanin alayhi salam, e nga ana tjetër kuptohet se për te Allahu thotë se ne wa atainahu mulkan adhima, ne atij i dhamë një kushtet të madh. Pse e zgjodha pikërisht të filloj me Sulejmanin alayhi salam, dhe atë filloj me fundin e tij, me shembjen e perandorisë, pra me përfundimin e jetës së tij në këtë botë? Zoti i madhruar në surën Sebe, ajetin 14, thot, Bismillahirrahmanirrahim, Felemma qadarna alehi l-mawte, ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi, ta'kulu men sa'a. Felemma kharra tabayyana il-jinnu, أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. صدق الله العظيم. E kur ne ja caktuam ati Sulejmanit vdekjen, as kusht tjetër nuk i njoftoja ata gjinët për vdekjen e ti, për pos krimbit që e brejti shkopin e ti. E kur rëzua ai, për gjinët u bë e qartë, se si kur të ishte ata në djeni të fshetësis, nuk dhe të vazhdoni të qëndëroni në mundim të rëndë. Të ndëruar gjemat, këja jetë kuranor, fletë për një epok, ku në atë epok, para se gjithash, lulëzonte një civilizim për cilin folin historian të njerëzit me fjalet më të bukura, por ky ajet kuranor të respektuar flet edhe për atë që sot njeriu që quhet njeriu i teknologjisë, fiton në shekullin e teknologjisë, cili ka arritje të mëdha në shkencë, se jenë disa sekretet të jetës së njeriut, edhe sikur njeriut të arri pushtet të fuqishëm, edhe sikur njeriut të ketë edhe teknologji të mjaftueshme, nuk mundet të ketë njohuri mbi ato sekretet. Zoti është i qartë në këtë ajet kuranor, thot, dhe ne ja caktuam Sulejmanit vdekjen e tij. Dhe për vdekjen e tij kuptuan gjinët, i përmendën Kurani gjinët këtu, se gjinët janë krijesa të cilat, siç na mëson neve literatura islame, janë krijesa të shpejta, nuk janë bota jonë,
Pra dhe nuk mund të dim gjë jashtë asaj që ka në përcjell Kurani dhe që ka në përcjell Muhamedi a.s. rreth kësaj bote. E cila bot, ndoshta tani, për tani edhe ka disa të cilat në emër të tyre, në emër të gjinëve, botës e gjinëve, manipulojnë me kokat e njeriu të shekullit 21. Kinëse ato, ajo bot është e aftë sekretet të armëm dhe shumë diturit të cilat i mungojnë njeriu, ja që kjo bot tjenga e aftë. A jeti është shumë i qartë, thotë se ata kuptuan për vdekjen e Sulejmanit, jo për kur do të vdes Sulejmani, por për vdekjen e ti, si pas komentatorve të Kuranit, një ndër komentuesit më të mirë të Kuranit, është Kurtubiu, i cili në tefsirin e ti, thotë se fillimi i ndërtimit të Mesjidul Aksas, apo Tempullit, që gjendet në Kudusin Sherif, filloi nga Davudi a.s. Dhe me që se ai nuk arriti të përfundoj, ja la për obligim djalit të ti, Sulejmanit a.s. Dhe Sulejmani a.s. Në shërbim të ti pat edhe botën e gjinëve. Ne dim historikun e Belkisës, një sunduesës Sebeit, ku pubza i soli një lajmë Sulejmanit a.s. dhe përshkruajti në formën më të mirë, ashtu si që pa fronin e sajë. Ndërsa në prezencën e Paris, ku me te udhëheqje Sulejmani a.s. ishte i frit, i cili i tha Sulejmanit a.s. O Sulejman, nëse ke dëshirë, unë të sjellë fronin e Belkisës sa qohësh dhe të ulesh në vendin tante. Pra është një shpeci të për e madhe, nga se është distanca nga Palestina në pjesën e jugut të gadishullit arabik, dikun të është 3.000 diçka për 4.000 km. Flet pra për mundësit e asaj kohë, ndërsa sot njeriu i shekullit 21, me mundësit e tia, nëse ulumtojmë të shohëm cilat janë të arriturat matë më dhaja për mjetet të cilat ndihmojnë njëriun të kalojnë një distancë, tani për tani është aeroplani supersonik që është i prodhuar në Amerikë si një projekt, SR-71, i cili arrin treherë më shumë se sa shpejtësia e zajt. Dhe në projekte kanë që të arrin fluturaken SR-72, 6 herë më të shpejtë se shpejtësia e zërit. Tjetëm në këtë kohëne dhe të bim preje e njerëzve të cilet manipulojnë me njeriun i cili ka informata të sakta para se gjithash muslimanët të cilet të njohon njuhuri të cilat Zoti ka thënë se ato janë njuhuri nga sekretet, nga gajbiatet, nuk guxojmë të bim preje e këtyre njerëzve të cilët do t'i quaj se janë manipulant të cilët synojnë o pushtetin apo të mirat materiale. Ndërsa luajnë nga ana tjetër me ndjenjat e njerëzve se janë kinëse ato duke bashkëpunuar me botën e gjinëve arrin pra të sigurojnë të dhëna për të ardhmen tonë. Sikur gjinët të kemë këtë mundësi, ato do të kuptonin se Sulejmani a.s. është i vdeku. Thuhet se Sulejmani a.s. paska lutur Allahun, i paska thonë o Zot, më mundëso që me vdekjen time të mos e kuptojnë bota e gjinëve për një kohë të risa të bindën njerëzit se gjinët nuk kanë kapacitet mundësi që të dinë që ndodhë për botën e cila pritët që të vim. Edhe shumë e qartështë. Pasi Sulejmani a.s. me përshkrua në jetit kuranor, ra për toke, atëre kuptuan ato se Sulejmani pas ka ndruar jetë. Ato për deri sa nuk e kuptuan, ne e sa shpete e marën verë se baba në kapti.
ai dolem sati tret natën, se i ka vdek baba në telefon, hoqë ka vdek baba. Oni be një sabat. A më duket se e lunë sejvin, ka dalë për pretë një, kushuaj e. Më duket se shej nuk e lunë sejvin, a më paka si dritë dhe të gishtë. Do të dhe se ne kemi arrit, pra, njërës të tjeshtë i dim të punë dhe nuk temi se ne dim sekret. Bota e sekreteve të respektuarit e mi, është shumë e qartë e përshkruar në ajetin kuranor, po Allah i madhruar të të bismillahi rahmani rahim, wa indahu ilmu sa'a. Pra, tek Allahu është dituria kur do të ndodh fundi i botës. Wa yunazzilu al-ghayth, dhe ai është që e zbret shiun. Wa ya'lamu ma fil arham, dhe ai din çka ka në mitër. Wa ma tadri nafsu ma dha taksibu gada, nuk e din njeriu çfar do të fitoj të nesërmen, çfar do t'i ndodh të nesërmen, wama tadri nafsu bi ayi ardin tamut, dhe nuk e din njeriu në çfar tokë, në çfar kohë do të vdesë. Është ajeti i qartë ku në surën Luqman, pra ajetin 34, Allahu thotë se këto pesë njohuri, të cilat janë njohuri që Zoti ka lidhë momentin e shkatrimit të gjithësisë me disa ndodhi të cilat janë për ditëshmëri jonë. Kur thonë për ditëshmëri jonë, është se dikund i sot bie shi, dikund bie borë, dikund ka kohë të mirë. E gjithë kjo është për bërëse e jetës njerëzve në tokë. Dikund sot një nën lindën, dikund sot fillon në anin e nënës të krijohet embrioni ku dal nga dal pra formsohet një krijesë e cila duhet të vinë në këtë botë. Ne për ditëshmëri ton e kemi angazhimin ton. Dhe për çdo ditë njerëzit na vdesin. Për të gjitha këto ndodhin dhe përsëri ne nuk kemi mundësi, nuk kemi aftësi që të dijim. Pse? Se diturit kur i marim dhe i shohëm jenë të ndara në dy pjesë. Është dituria të cilën arrijmë ne ta përfitojmë në përmjet edukimit, apo në përmjet pra shqisave të cilat i kemi. Dhe një lloj diturie e cila është e diturie e cila në shfaqet pasi që të ndofë ajo. Ajo është në diturie në Allahut subhanahu wa ta'ala. Një ditë një besimtare të Muhammedi alayhi salam me emrin Haris ibn Amir Haris nga fisi Muharib dhe i tha ja Resulallah, shumë qejf kom të di kur do të ndodh kiameti. Dhe që në mëngjes kur dola nga shtëpia kisha qejf të marrë vesh se sot a do të bjerë shi. Gruan e kam me barë dhe dëshiroj që të më lind një djalë. Punën që e bëj sot e kam të qartë, por nuk e di të nesër me në farë do të bëj, dhe me që se këtë jetë e këmë kuptuar, këmë qefë të di se në qëfarë kohë do të besë. Muhammedit alayhi salam në këto momente edhe i u shpall ky ajet kuranor, pra 34 surës Luqman. Ne në Kuran gjejmë vendet të shumëta ku Allahu i madhruar i flet njeriu për momentet pra të shkatrimit të gjithësisë. Jese luneke, o Muhammed të pysën tja një sa, për momentin e ndodhjes shkatrimit të gjithësisë. E janë e mursa, kur do të ndodhë, qëfar momenti është, kur do të ndodhë ajë? Kul inne ma ilmuha inda Allah, thuaj, se ajo është vetëm në diturinë Allah. Dalim të pjesa e dytë e cila, se këtë se pjesën e parë u sos punë. Njëherë ju vë kujtohet, di fundi ke 2012 djetor, u folë se është fundi i botës, si pas për logarisë e një kalendarit të majave. Këtë dalë të ajo ndikimi i medjave,
dhe njerëzit të cilët binë prej, por me keqë është binë prej musliman të cilët janë të edukuar, se për çështjen e ndodhisë e kiametit, kjo nuk është preokupimi njerëz. Nuk duhet të merret njeriu me këtë se është proces i cili do të ndodhë dhe nuk ka forcë njeriu as ta pengojë as ta ndalë. Pejgamberi alayhiselam thotë, ti thotë edhe me pa, se ndodh kiameti ti keni fidan ti mbjella. Kjo puna jote. Çështja e shkatrimit të gjithësisë nuk është nën kompetenca tua. Pra, një tremë e madhe, një trishtim i madh njerëzit të natën, njerëz sa va, mbesi kaloi ajo data, vazhdoi jeta edhe më andaj. A se do të ndodhë kiameti është shumë e qartë, zoti ka paralajmëruar. Por kur, këtë kur e parashtroj Gjibrili a.s. pyetjen Muhamedit a.s. në atë hadithin që njifet hadithi Gjibrilit, kur i tha, dhe kur do të ndodhë kiameti, pejgamberi a.s. tha, nuk e din. Edhe ai i pyetur, edhe ai që pyet. Kjo është e pra në diturinë Allah, subhanu wa ta'ala. Ue, ju në zilul gajith. Dhe ai është që e lëshon shiu. Thashaj të shof një herë se shiu nga vjen. Ishte interesant se simbas asaj që konfirmon shkenca, për të formuar pra rrjet e shiut, është e ngritur një sistem tepër i sofistikuar, i kontrolluar, ka dikush në kontrolat që të vjetë dhe të realizohet pra për të ndohë të shiu. Puna e parë që duhet të jetë është, faza e parë, është rrët shtyhen në përmjet erës. Edhe kësi dikush i thjesht shifet se ajo skeje në shumë e qartë, rrët shtyhen nga erë dhe grumbullohen. Pra, pjesa e dytë është, faza e dytë është grumbullimi i tyre, bashkimi i tyre dhe treta është e formimi i masës e gjërë të rejesë madhe, kun mes pastaj kryot pjesa e ftoft e rejesë, që aj avullimi që merë që mbajnë rejet të shëndrohet dal nga dala në pika shiu dhe kuptohet rëndesa, ligji i rëndesës e bje që pastaj shiu të bjen. Po ku do të bjen? Për sëri dhe këtë, pra, nuk e din as kush pos Allah. Se shpesh ne, nëse është vakti për të uit fjala vjen miseri, shumë qef do të kishin bujkët që në atë moment kur do të shkoj ta marrë ujin atje, ku lum shati se ka kallabllok në mar, shumë qef do të kishte pat që rretja ujtja ujitin miseri. Ndodh që gjithë ajo hapësirë pra të kaploj pra me re të zeza, por ja që për një moment kryu një erë dhe i bartën rejet, basha gjithë ku nuk e kanë qifë, blash njerësi. A i thëtë, e nuk shkuj të gjithë. Atje ku janë njerëzit në pushim, atje ja prishën pushimin, a ki që i ka nevoj për shion, ti nuk i bjen shion. Pra nuk mundet njeriu të din në cilin vend dhe kur do të bjen shion. Ndë edhe është e pa me shumë mirë, është e kur fletë vjeraven në fund të lajmeve e kemi, kur dalën njerëzit kur folin për kohën, është janë parashikimet tonë të motit. I parashikojnë, për janë prognozat, jo se ato thonë se nesër sa glamë dhe të nga vjetë shi. E të vetë se kjo nuk është në kompetencat e njësë. Allah i madhruar në ajetin 43 surës e nur thot, elem tëre enë Allahe juzë gjithë sahabe. A nuk e shifni ju, thot se Allahu thot, i drejton rejet dikun. Përmendet pra faza e parë, që i paraprim pra deri te rënja e shiut. E dyta është thumme ju ellifu bejnehu. Pastaj thot i bashkon ato. Faza e dytë. Thumme jeqaluhu rukaba, pastaj thot i grumbullon njëna me tjetrën, dhe pra ndodhen, pra i fenomeni, që duhet të shëndrohet ajri i ftohtë me bashkimin e avullit që gjendet të mërenda, që të shëndrohet në reje dhe reja pastaj të lëshoj shiu. Këtë ka përmend i madhi Zot. Do të thotë se më herët në Kur'an, kur ne nuk e dinim se
çësht vlera e Kur'anit, ndërsa shkenca sot në ka një të vënd Kur'anore, e cila është shumë e qartë, i përshkuan shumë bukur mirë tre fazet, të cilat i parapri një rami së shiu. Dituri tjetër që është sekret, nga sekretet që gjithë një neve në ndodhen, është ja alemu ma filerha. Zotin është e cili din në mitrën. Nuk përmend e din në mitrën e nënës. Nënës pra gruas. Por e ka përmend erham gjitha mitrat e gjinis rore të cilat lindë. Pra nuk ka në bot kush që mund të di se që ndodhen në mitrën e nënës. Kove të fundit me zbulimet e aparatet e mëdhaja, të sofistikuara ka arrit pra shkenca që vetëm në javën e 14, çifti bashkëshortor të di gjini e fëmijut, pra në përmjet të ekografikës, aparaturës që të kuptoj gjini, më herët nuk ka pat mundësi. Këtë pse e përmend? E përmendi se shumë kapi aty të cilët bëjnë oferta, keni pa në Facebook, e janë të ne jemi qarme, ne jemi sebe, të respektuarit e mi. Kuptoni, në momentet kur ka kontaktin e parë, buri me gruan, apo mashkulli me femër, në ato momente askush nuk din se që ndodhë jashtë atë Zotit. Bile edhe momenti që kur duhet t'i vi shpirt, e i shpirt është i kryuar shumë më herë. Dhe ditë që pejgamberi alayhis salam ka thënë, para se njeriu t'i vi edhe shpirti, janë të caktuara katër sende të cilat njeriu do t'i ndodhin gjatë jetës së tij. Që nga lindja deri në përfundim, kur duhet edhe të braktisë këtë botë. Dhe a guxon pra njeriu i shekullit 21, i cili e din se ka një shkencë që është medicina, e cila i ka hulumtuar të gjitha mundësit se si vjen deri tek formimi pra i trupit të njeriu dhe dalja lindja e ti, që ato të dorëzojnë vetën e tyre dhe ti të shkojsh te një dyqan që dikush e ka hapur dhe ti me këtë bagazh që ke, me këtë arritje që ke, në këtë kohë të teknologjisë shkojsh ti dorëzosh një njeriu të cili fare do thotë se nuk ka kapacitetet dhe mundësi të flet për atë se a do të kesh fëmijën e të ardhmen, një, edhe e dyta se kush do të jetë pra, a do të jetë djalë apo do të jetë vajzë. Shumë njerëz gabojnë dhe shkojnë atje. Një tjetra fshehtësi, nga fshehtësi që është që përmendon ky ajet, thotë është uma tetri nefsun li madha teksi bugada. Njeriu pra nuk e din çfarë do të fitoj të nesër. Çfarë do t'i ndodh të nesër? Nga se janë shumë faktorë të cilët vendosin për të nesërmen e njeriu. Një ndër ato është vullneti i Allahut, është shëndeti i tij dhe kushtet të cilat ai ka për rreth. Më së miri e ka përshkruar Zoti në hadithin kutsi ku thotë, robi im thotë kërkon nga unë fitimin e të nesërmes. A unë thot, nuk ja kërkoj punën e të nesërmes. Njeriu pra kërkohet Zotin nga njeriu që ai të jep vlerën kohës të cilën e sundon dhe që e ka. Mos lodhet me atë e cila akoma nuk ka ardhë. Se duke menduar atë që akoma nuk ka ardhë, ti e anashkalon kohën të cilën e ke të shtrenjtë që ti të veprosh në këtë aspekt. Shumë njerës në thamë se dimë, e dimë atë që do të vjenë. A një shëshmë tha mu, që të ndihë tha ma vodhen Ari, a njeri ku ka zotë që Ari, të i ka kushtet 50.000 euro, ja kam vjetë e dukë. Në tha njoni, tha, o shumë i fort, tha e dimë, tha të t'i gjenë. A e të shkojnë me zotë, tha shkojnë, tha t'jenë. Sa hi në ndihë, tha, ati, tha i shkojnë të ulurima. O, fmi, tha. A be, tha i kum hupë qecat e veturës, ku i kom lona, a e dimë dhe kush. Dhe është subhanë Allah, kisi si din qelcat e vetë, dhe din të po alë të mija. Në taj pret rënd, të taj, hajtë hajtë të bjere qarë. Pret nga një i cili është i pamunë shëmë.
i cili nuk ka kapacitete t'i gjenje qecat e vetë që i ka hupë shpejt vetë, ajde gjenje, për djetë kush është të paralqitu t'i gjenje harin dhe hajde t'i kapi, është e kemi në Ministrinë e Punëve të Mrendshme. Se si ta hajtë duta t'i gjenje hajtë, pa. Ha? Po, bile në një ndër metodat për t'i gjetë gjurëmë që i kërbën policia është e në bashkëpunim me, ndoshta është puna e konkurencës e tyre apo një një tjetë. Dhe tjetra është uema të tëri nesëm bi e i erdin të mundë dhe nuk e di njeri unë cilën to në cilën kohë do të vdesi. Tanë jemi në këtë kohëne, në kohën kur muslimoni e shef se Zotë i thotë jëmë të pesjendet e muselorët, vjetën me këtë. Të nuk je pse të kërkosh kur do të ndodhë kiameti, ase ku do të bjerë shiu, ase qëfar ka në mitë, qëfar ndodhë në mitë në në nëndë, dhe qëfar do të fitojsh nesër, qëfar do të ndodhë të nesër me, ase në cilën e vend. Atëherë, si ashtë e mundur ne që të bëjmë prej dhe të besojmë njerëzve të cilat, prekin pra edhe në besimin tonë, në fundamentin tonë. Kësi njërës ka patjat historiste, cilët kam pretenduar se di, në kemi Nostradamusin, ju keni dëgjua i dikun ka jetu, edhe disa jenë hëngër lafët ati, jenë hëngër lafët pikrish, a i ka jetu në shekullin 15-16, bashkë pikrish në kohën e rësirës. Se njeriu sa i paditur, aqë më tepër ju beson, trysnive, sa më i ditur që është, aj nuk guxon pra të bjerë prej, e në veçanti nëse është aj besimtari denj, i cili njef atë që emson feja e ti, si të të pejgamberi alayhis salam, as unë nuk e di se kur do të vdes, dhe në cilin vend do të vdes. As një pejgamber nuk e ka ditë momentin e fundit se si do të përfundoj. A do të përfundoj duke vdekur, kur duke ecë, apo në prehën të dikuj, ullur, apo duke konsumuar ushqimin. Kjo nuk është në kompetencat e pejgamberve, nuk është asë në kompetencën e melekut, e ku më fjala vjen të di pra mbi atë që folet për profecinë e rrejshme të Nostradamusit. Subhanallah, del një ndodhi në shoqëri, edhe minë e rëthonë se Nostradamusit, baba vanga, edhe i ka qenë një dikun shqekullin 19, kalin 1919, kalin 1996, ajo e pas ka parashikuar, edhe tërmetet që ka ndohë, edhe zjarët ka Australia, edhe koronavirusin, kitë kjo i pas ka bo, i pas ka di. Qëfar thonë shkenstarët që janë se zmiologët për tërmetet? Thonë, ne nuk kemi asë një mundësi që ti parashikojmë momentet kur do të ndohë tërmet. E Nostradamus, si e në baba vanga, i paska dit, a muslimon i beson me një. Ajo që më në fund du të teksoj, është se kove të fundit, në të tof, dikush po të tëmë pra të naluj mendi i asaj që është thelbet e njohurive islame që. Një postim që e pash në Facebook, që ajo që më tepa pastaj më irritoj mu ishte shpërndarja e disa njerëzve, se me vlana Gjeladin Rumi, shumë më herët, pas ka informuar pasusit e vetë se me 17 djetor të vitit 1273 do të vdes dhe atë dit pas ka vdek. Njëthash, ose i kanë bo atentat në këtë datë, ato të cilët tunë përfitojnë me personalitetin e ti, njëna është, ose e dyta është, që është shumë më normale është, se i kanë thurë krejt këto,
pas dekje se ti që të përfitojnë nga autoriteti i ti. Dhe muslimoni akuzon të apesoj. Akuzon të bje pre e kësaj, kura Allahu thot se juve thot do t'ju vi vdekja befas. A jetë kuranor është. A ne kemi për obligim të shkojmë si pas mësimeve kuranore. Kur e dim se as pejgamberët nuk kanë pat këtë kompetencë, as edhe vetë meleku i vdekjes këtë nuk e di. Sa që Ebu Gjafer el Mensuri është nga halifët Abbasit, shumë merak e ka pat jetë. Dhe rada ashtu njerëzit e pushtetit dhe të dunë të rojnë shumë gjatë. Oni nuk o gjyna, letrojnë, amon letrojnë si duhet, amon një ditë mora të takohon me vdekje, se s'kam bet mbret pa vdek, dë vdesen edhe njerëzit e pushtetit, por si dë të vdesen edhe me qëfar i shkojnë Allahot. Kjo është. Dhe këtë ka leviste i pyte njerëzit, e li bete mu din dhe njoni dhe njëset, për fundi. Pa një ndër të çuditshme, ishtë në breg të detit, dhe për një moment i dul një dorë e hapur. Edhe zuti konsultoi njerëzit e afërt, tha se këta e kom pat breg, më ka folë dhe njëse, a njëni që i do të shamë i që mund së më zhete një 5 vjetë të dërështë. Se kishte interes për pushtetin e Gjafer el Mensuri. A njëni që i kish punët shamë i kishte jo të mira lidhjet raportet me halifin, tha, te, tha, mund për 5 minutat përfundush. Ta plasish njërë. Edhe jertë kjo haber në vesh e buhanifës. Tarit matë i cili ka ndajt, ka rshi krejt zulumeve dhe nuk është të nështruar. Djetë se ka përfunduar jetën e tjetë e mrenda në burt, vites. Tha, o, Gjafer, tha, kjo është nga ajo që Zotit fletë në Kuran, në surën Lukman në jetin 34, nga 5 dituri të cilat nuk ka askush njohuri, bile nuk ka njohuri as edhe meleku i vdekjes, jashtë kur Allahu do të vendos pra që ti të largosh nga kjo jetë. Prandaj, unë mendoj se muslimani i shekullit 21 nuk guxon të bie pre, të jetë viktim e këtyre njerëzve, veçanti të njerëzve të cilët mund të neve pra të na dëmdojnë edhe në atë bindjet dhe mësimet që i kemi fetarë. E sapët ne mund t'i bojmë, por qështje e vdekjes është në dorë të Zotit, unë dhe ta përfundoj në fund me qëse dhe u afru koha. Lëzova tani shpejt një histori shumë të interesantë. Dikun të në Paris, në një vend shumë atraktiv në Paris, paska jetuar një plak. E vetë muar, ajo, banesa kishtë jenë prone asaj, dhe pasi që delë pensione, ajo e mësuar me standardet larta, ajo pensioni nuk i paska mjaftuar. Edhe kupton një avokat, se ajo e vetë muar edhe ka nevoj për një, thët, apo, thët, bëjmë një një ujdi, një marvesh. Kretë atë që dhëtë mungoj të unë dhëtë a kompensoj me një kushtët, kur kalojsh të ndrojsh je që banesa të kaloj në emërit ti. Plaka si vjen në mirë, thot okej. Para disa jave, plaka kishte festuar 104 vjetorin e ditëlindjes, aja avokati mati kishtë deke. Që kjo është e kur bëjmë hesapin. Pra, nuk e dim në kur dhe të vdesë. Nuk e jënë to procese ndorën do. Andaj, lusim madhin Allah që Allah të në bëjnë neve pjatëve të cilat do të jetojmë me parimet dhe mësimet kuranore. Kuran ka ardhë neve të në mësoj që ne mos lodhemi me disa sende të cilat do të në plasni para se ne pra të vdesë. Thjesht e ka bën sekret nga sekretet, se kjo është vetëm një nga bota e sekreteve që Zoti ja ka mundësu që njeriu ta informoj kur ajo ndodhen. Ju ku kujtojë të rasti kërë Muhammedi a.s. u këthi nga Miraqë. Tha, për nga mjeri a.s. Ash, ate, brenda në gjennet, që nuk është tu.
Kjo është atë që Zoti thot në hadithin kutsi dhe unë thot i kum përgatitur robit tim sende që nuk i ka pa kurrë siri i tij. I kum përgatit robit tim sende që nuk i ka dëgjuar vesh i tij dhe i kum përgatit sende të cilat nuk i ka përjetuar zemra e tij. Pra kjo është një botë e gjerë, e madhe, e sekreteve të cilat nuk i din njeriu. Çfarë din njeriu për botën e berzahit, jetës në varresa? Çfarë din njeriu për momentet e para të daljes nga varri? Çfarë din njeriu për momentet më andej? Të gjitha këto janë nga njohurit, pra diturit të cilat i kanë takojnë vetëm të madhit Zot, dhe ne dim vetëm atë që Allahu na ka informuar, andaj lusë në madhin Allah, që Allahu neve të nëbëjnë nga ta të cilet, do të shkojmë pas rrugës Zotit, nuk do të bina viktime njëzve të cilet për intereset të ulta, qofë për ato të demonstruar një pozit, një pushtet më andaj, që të shfrytëzojnë pra këtë bot e cila nuk u takon atyre. Kjo është bota e gajbiatit, që e din vetëm imani Allah, Zoti na bëf nga ata të cilët do të jemi të kujdesshëm dhe atje ku matet imani jon të dëshmojmë se vërtet ne i besojmë vetëm asaj që Zoti thot në Kur'an dhe jetojmë me atë që ka përcaktuar Allahu i mëdhruar. Zoti qoftë razi, Zoti inshallah na mëson që bashkërisht pra të kemi edhe takime të tjera. Amin.